Derisa janë duke u zhvilluar aktivitetet në kuadër të ditëve të diasporës, qendra kërkimore zhvillimore PEA ka nisë organizimin në disa muaj më parë të një konference shkencore të nivelit rajonal për nder të ditës pavarësisë Shqipërisë. Strategjitë e menaxhimit kulturor të turizmit në Kosovë dhe Shqipëri është tema e kësaj konference, në të cilën pritet të marrin pjesë me punimet e tyre shumë figura akademike dhe kulturore nga Kosova, Shqipëria, Malizi dhe Maqedonia. Ndoshta duket pak e çuditshme, nuk lidhet me festën e 29 nëntorit, mirë po, lidhet që është dita e shqiptarëve dhe tash i kemi mbledhur të gjithë shqiptarët nga të gjitha treva shqiptare që të kontribuojnë për një sektor caktum edhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Gjatë ditës së festime ose manifestimin të festës 28 nëntorit, në salën e Asamblesë Komunale MP do të mbahet edhe konferenca. Pra konferenca zgjat 2 ditë, me 27 nëntor fillon, ndërsa me 28 nëntor është pjesa kryesore ku bëhet prezantimi i punimeve. Zotri Blakaj pret që pjesëmarrja me punime në konferencë të jetë e madhe, edhe pse për ta do të kujdeset një bord i cili do t'i seleksionojë ato. Në thirrjen për artikuj janë të ndarë datat, pra njëherë nuk muj me ditë kush ka me prezentu, pra arsye se 2 muj për para ose ma shumë se 2 muj lëshohet thirrja, pastaj aplikojnë profesorët, student, studiusit e rinë, të gjithë kanë të drejtë me apliku për punimet tyre shkencore, pastaj është një bord editoriali cili merret me ato punime, këshilli organizativ gjithashtu ndihmon që ti seleksionoj punimet më të mira, ti kontrolloj bashkë me profesorët. Domethënë, këshilli organizativ janë profesorët, cilët i vlerësojnë punimin për cilësinë e tyre. Qendra kërkimore zhvillimore PEA, konferencën e cila do të mbahet me 27 dhe 28 nëntor, e organizon në bashkëpunim me Drejtoratin e Kulturës, atë të Arsimit dhe të Turizmit në PEA.